Dhe e treta, është një moment jashtëzakonisht interesant. Ka vite që parashtroj pyetjen publike pse ky ekskluzivitet për serbët në Kosovë, një pakic 70.000 pritësosh, dhe pse me kaq këmbgulje, jo vetëm që diplomatët perëndimorë refuzojnë të bisedojnë për përdorimin e njëtit model apo formulë për shqiptarët në Malzi, në Serbi, në fundi, se fundi edhe në Kosovë. Po që është për të habitur më shumë, lere jo diplomatët perëndimorë, këtë pyetje nuk e parashtron as pozita shqiptare, as opozita shqiptare, kudo në vendet. Vede tona, asë në Tiranë, asë në Prishtinë, asë ku në Shkopë. Dhe kjo lënë për të menduar se është një farë, një loj koordinimi i heshtur në të cilën të gjithë e dinë epilogun, të cilë do jetë, por me një shkathësi jashtëzakonshme brutale, ekspozohet populli i Kosovës në një torturim jashtëzakonisht brutal, të lojës me te, që shkaktëson vetëm se edhe më shumë tensionimin, dyshimin edhe se vetë shqiptarëve edhe në fund të tensionet në skeve politike. Pra daj, në rastin e Kosovës ka te për shumë presedane, te për shumë të panjohura, edhe te për shumë të thua me ashtu rrisi, që edhe të jenë në shtë ndonjë rezultat spontaniteti. Përse gjëra ka shku në drejtim të gabuar u kuptua që nga sumit terorist në Banjska, dhe që nga akurësia e bashkisë ndërkombëtare që ata ti trajton me një arshin komplet ndryshe se që pritej. Dhe sikur këto pothuaj se givit Bashkimi Evropian, Gjermania, Franca, Italia, Shtetet Bashkuara, sikur prisnin ndo një gaf jashtëzakonisht madh nga Kosova, ndo një incident nga Kosova, që më në fund të barazojnë fajn dhe të barazojnë imajin mes Beogradit dhe Prishtinës. Falë zotit deri me tani, edhe me të tje, Albin Kuti dhe Vjosa Osmani nuk ju mundësua një excuse të tjil, një skandal të tjil, por me gjitha të kjo nuk shofë se dojnë të ndërprejnë edhe këtë qedrim të bashkimit e Europian në shtetë në bashkura të Amerikës, i cili do vazhdojnë deri në formimin e qeverive të reja si në Bruxelles, sidomos në Washington.